Të rinjtë ikën, kush do bëj fëmijë në pleqt? Rruga një që e shkatërroi fare këtë fshat. Shkatërru çdo lloj gjë dhe jemi të detyruar që të lëvizim gjithë. Është çmenduri për çdo lloj qeverie. Njerëzit po ikin, investime nuk po ka më. Për nam Zoti kemi. Përgjatë rrugëtimit tonë nëpër fshatrat e Shqipërisë, ndalesa e radhës na çon në Tunj, një vend që mbart një identitet të fortë lokal. E vendosur rreth 15 kilometra larg qytetit të Gramshit, Tunja shfaqet si një nga ato fshatra që nuk është thjesht një pikë në hartë, por një hapësirë ku koha duket se ka lënë gjurmë të thella. Sipas banorëve të zonës, Tunja ka qenë dikur një komunë me rëndësi, që në kohën e mbretit Zog. Në atë periudhë, por edhe më vonë, Ajo përfshinte nën administrimin e saj plot 11 fshatra, duke u bërë një qendër organizimi dhe zhvillimi për të gjithë zonën. Edhe sot, në rrëfimet e banorëve më të vjetër, ndihet krenaria për atë periudhë, një kohë kur Tunja kishte një rol kyç në jetën sociale dhe ekonomike të krahinës. Natyra që e rrethon jep një qetësi të rrallë, që të fton të ndalesh, të dëgjosh dhe të kuptosh më shumë. Përballë ngrihet mali i Tomorrit, i cili në çdo stinë të vitit ofron një pamje ndryshe, herë i mbuluar me dëborë e herë i gjelbëruar, por gjithmonë aty, i pranishëm, si një simbol i qëndrueshmërisë dhe krenarisë së kësaj zone. Në këtë përballje mes natyrës dhe historisë, Tunja merr një dimension tjetër. Një vend ku koha duket se ka ndalur dhe ku nga gjithçka që ka qenë dikur, sot kanë mbetur vetëm natyra dhe mali përballë, të heshtur, por dëshmitarë të gjithçkaje. Braktisja masive e këtyre zonave, si pasojë e mungesës së rrugës dhe ujit, ka vënë në vështirësi të mëdha këta pak banorë që kanë mbetur në këto anë. Më mirë të themi çfarë vështirësie nuk ka, se të gjitha janë të vështira. E para e të parave është rruga, që kaq vite edhe të rrinë 10 km rrugë pa bërë, që nga ura e lumit edhe deri këtu, është çmenduri për çdo lloj qeverie. Kanë qenë shkolla, me 200 nxënës, ka arritur me 13-14 nxënës gjithsej. Pse janë larguar? Dhe nga klasa e parë deri në të shtatë, të pestën janë bashkë ata që janë. Po aq janë gjithsej. Janë larguar, po kanë ngelur pleqtë vetëm. Kush do bëj fëmijë në pleqtë? Të rinjtë ikën. S'ikën nga e mira, se asnjeri s'do të iki nga shpia e tij për qejf. Po, nga e keqja se nuk jetohesh. Sa fëmijë ke? Tre çuna. Tre çuna. I ke këtu? Një në Tiranë, dy në Gjermani. Me kë jeton këtu? Me gruan invalide, për nam Zoti kemi. Njërin e kam Tiranë, ka mbaruar për inxhinieri mjedisi dhe punon shofer. Se në punë nuk e fusin, se pyesin për çfarë krahu je. Për çështje politike? Po, po, politike, politike në vend. Jetoj në Gjermani, jetoj ande, kam 3-4 vjet që rri ande dhe tani kam ardhur këtu, po e shoh që nuk mund të rrish dot në këtë zonë më, se thjesht ka janë shkatërruar çdo lloj gjëje dhe jemi të detyruar që të lëvizim gjithë. Ka patur një farë gjallëri deri tani, po tani e tutje po s'u bë rrugë tjetra po do ikin njerëzit. Këto shqetësimi i parë rruga, rruga një që e shkatërroi fare këtë fshat. Rruga dhe uji. Dy pjesë. Kryesore du mër burrë. Kam qenë jashtë shtetit, thash të kthehesha, po u pendova pak. U pendova se ja, si po e flasim, e bën prodhimi, ku ta çosh, ku ta bësh. Kam qenë në një fshat tjetër, po erdha këtu si për më mirë, se isha si qendër këtu. Kjo u bë më keq nga ajo që isha unë atje. Komuna dikur ka pasur mbi 4000 banorë, ndërsa tashmë në këtë zonë ka mbetur vetëm rreth 1000. Fshati ku ndodhemi sot e tregon edhe më qartë këtë realitet. Nga rreth 300 familje që i kishte dikur, sot ka mbetur vetëm 30. Një zbrazëti që nuk matet vetëm me shifra, por me jetët që janë larguar dhe me heshtjen që ka mbetur pas. Sa banorë ka pas afërsisht Tunja? Ka pas 4200 banorë. Me letra janë ca se kanë ikur dhe i mbajnë këtej, por as 2000 nuk janë sot. As 2000 banorë. Përgjysmuar. Dhe këto përgjysmime janë vitet e fundit më shumë, apo jo, këto largimet masive? Largimet e shumta pati fillimisht me ndryshimin e sistemit, po të shumtat janë në këtë 10-12 vjeçar. Përpara ka qenë mbi 300, i dhe ka ngelur, as 30 shtëpi. Po ka për ndonjë plak, ndonjë kështu pleqërie, se të, të rinjtë ikën. Po të kishte ata do ktheshin, do vinin këtu një, po të ishin këto konditat e tjera. Problematikat nëpër fshatra janë pothuajse të njëjta. Banorët nuk kërkojnë shumë, vetëm rrugën dhe ujin, si kushte bazë për të jetuar dhe punuar në vendin e tyre. Me këto mundësi minimale, ata do të mund të shfrytëzonin burimet që ofron fshati dhe të vazhdonin jetesën aty ku kanë lindur. Por mungesa e rrugës dhe e ujit e bën jetesën gjithnjë e më të vështirë, duke i detyruar shumë prej tyre të largohen. Cila është problematika më emergjente e juaja këtu, domethënë? Më emergjentja thashë është rruga, e dyta është ujët e pijshëm. Me të keq, me nëj burim, tri familje, katër familje, mushim me radhë në një çikë, se nuk ka. Gjatë verës, shumë keq. Se tani dimër që bie edhe shira, hajde. Por këto dyja janë më problematiket. Ka dhe lisi lartë që kam qenë në vendliun atje, Nuk ka rrugë. Kam bllokun atje me ullinj me rrush. O shemu, nuk vjen fadroma, e kemi thonë, s'ka. S'ke me ça vem atje. Rruga problem ka qenë dhe osht. A si e pe, kemi blizu e shteti dhe vim prapë këtu, se kemi fam, familjen këtu. Mm -hmm. Dhe vim. Ka shumë familje që kanë janë shpërngul fare s'ka asnjë njeri këtu? Po kanë kanë iku, çumtit kanë iku. Çumtit shtëpia dhe i ke bosh. Mm -hmm. Dhe pse iki, iki nga puna rrugës, më shumë. 15 km është, sa në Gramshi këtu. Ky fshat i ka shumë mungesa ujë, ndriçime, rrugë, njerëzit po ikin, investime nuk po ka më, ka qenë shumë njerëz që ka pasur kjo komuna këtu, dhe tani në qoftë se do mirreshe një masë një investim një diçka këtu do bëhesh zona më e zhvilluar nga siç ka qenë vite më parë, se tani thjesht janë drejt shkatërrimit. Jemi taksat pagues të rregullt, mirëpo nuk jemi të kënaqur me këtë lloj qeverie kështu. Qeveria për radhë parë detyrimet e veta. Duam ujë, duam rrugën, siç po e flasim. Kemi mbjellë edhe arat. Ke kam livando, kam 3 hektar livando. Mm -hmm. E korrim, i shërbejmë, i bëjmë, nuk po na shitet. S'kemi treg, ja mblodhëm, e bëm, e kemi aty, nuk po e shesim dot. Këto ndihma duam në qeverinë. 4-5 gjëra që janë. Që të siguroj tregun e produkteve po, që... Po, tamam, atë e themi, se punën nuk po i themi të vinë mbledhin vetë, ku i thonë. Kemi shumë mm -hmm. gjëra, ujë s'kemi në fshat. Vjen kohë behaj, nuk kemi ujë me nder për të larë, jo Vuajmë shumë, pjesë e vaditës nuk bëhet llaf. Kemi mbjellë shumë pemë, ullinj, livando, po është e kot. Fadromat e gjëra kështu nuk mund të vinë asnjëherë këtu. Se 2026 mos ketë rrugë ti, ja rinia është, janë këtu, janë gjithë drejt ikje. Në qoftë se do ishte bërë më përpara, nuk do kishin ikur kaq njerëz. Kjo ndërtesë e madhe është shkolla e fshatit, ku aktualisht zhvillojnë mësimin vetëm 13 nxënës. Dikur, kjo shkollë ka pasur një numër shumë më të lartë nxënësish, në përputhje me popullsinë e zonës, e cila ndër vite ka pësuar rënie drastike. Shkollë s'ka. Ishte shkollë e mesme, shkollë e mesme u mbyll. Ikin në Gramsh, shkojnë anej, s'ka as 10 nxënës, 15 janë, na 300 ka qenë këtu. Na punë e rrugës, na punë e kësaj, hikën, të rinjtë hikën. Ça ka ngelur, kemë ngelur ne pleq tani. Banorët tregojnë se reforma territoriale e vitit 2015 ka ndikuar ndjeshëm në jetën e tyre. Shumë prej shërbimeve që dikur ofroheshin në fshat janë zhdukur, duke i lënë komunitetet gjithnjë e më të izoluara. Në mungesë të shërbimeve dhe infrastrukturës bazë, shumë familje nuk kanë pasur zgjidhje tjetër veç se të largohen, duke e thelluar edhe më tej boshatisjen e zonës. Kemi ngelur ku dy pensionistë në një familje është dhe tek. Edhe kemi ngelur për nam të Zotit në këtë vend, që ka qenë komunë që në kohën e Zogut. Tunja këtu, ka qenë komuna këtu përtej. Mm -hmm. Enveri i ndërroi emrin, i bëri lokalitete, përsëri komunat kur u ngritën komunë, deri në 2015-ën. Mm -hmm. 2015-a qe fatale për fshatrat, jo vetëm për ne, po anembanë Shqipërisë. Sepse u hoqën të gjitha komunat dhe i thonë një emër tani qendër ça dreqin. Njësi administrative. Mirëpo, ajo s'ka asgjë në dorë. Sa i thotë administrative, po çfarë administron? Kur s'ke 5 lek të blejsh një llampë të zyrës aty, po do vesh ta marrësh në Gramsh dhe atë. Çfarë administrimi është ky? Mm -hmm. Ky është administrim në atë prapët. Komplet, hiku, hiku, shërbimi ndaj popullit. S'ka shërbim. Ka qenë posta më përpara këtu, komuna, spitali ka qenë ajo pjesa aty poshtë. Ja tani është bërë një qendër shëndetësore dhe tani qendra shëndetësore po mbyllet avash avash. Mund të zgjasë edhe një vit kjo pjesë, edhe nuk mund të zgjasë më. Në qoftë se nuk do marrin masa edhe shteti dhe bashkia, komuna. Shyqyr që kemi infermier, na shërben, e kemi këtu vendali, kurse të tjerat që na kanë bërë pa, hmm. kodin për vizitë duhet ta marrim Kodovjat. Nuk e di a e dini ku bie Kodovjati. Është një fshat tjetër larg. Është për përtej Devollit. Rrugën që shkon për Korçë. Andej është dhe që andej me infermieret, do, do bisedojnë me doktorin e Kodovjatit ato, që të bjerë kodin për vizitë. Ishim përpara, po kishim ato të shëndetësisë. Edhe vinje vizitoshe. Kurse i me do dali kodi, do preshti kodin, pa të vemi në atje të vizitojmë. Edhe në Elbasan do shkojsh. Ne pensionista jemi. Ku presim neve për 15 ditë, 20 ditë. Data ishte 2 gusht, njëra dilte më 27, njëra dilte më 29. U detyrova, shkova në Tiranë, pëse, te privati. Njerëzit nuk do kishin hikur, po të ishte bërë dhe rruga, po të ishte dhe shkolla. A për vota po, të garantojnë e plotësojnë, bëjnë gjë sikur i shkruajnë. Ish, bëjnë gjë sikur i shkruajnë, se ka shkruar shumë herë, po, po, do t'i bëjmë, pa, shumë, pa problem. Vjen puna, ja siç ishte pa dhe vetë, nuk kanë terzi fare fare. Kur vinë deputetët, vinë deputetët, na premtojnë, na bojnë këtu. Turp edhe ata deputetë, sa i rri 4 vjet atje, edhe mos vi njëherë si bëhet deputet, edhe të thoj për hallet, ça halli kini ju, njëherë, njëherë të vinte. Edhe ai ka ndejtu 4 vjet deputet, e kërkon prapë. Ai deputet që ka qenë 4 herë, nuk ka ardhur asnjëherë, mos dalim mo atje. Kryeministrit ta bëj rrugën një, të ngrej pensionet, se pensionet rrinë në vend, çmimet në qiell, jetojnë më keq se në atë kohë. S'ka, në fund muajit do të shtysh të marrësh ilaçet, se në këtë moshë grumbullojnë gjithë sëmundjet. Edhe ngelëm Gramsh, Elbasan, Tiranë. Nëpër spitale. Kështu u ardhi ma. Mbrëmjeve, banorët mblidhen në lokalin e vetëm të fshatit, një nga të paktat hapësira ku ende gjallon jeta sociale. Aty, mes bisedave dhe shqetësimeve të përditshme, Shpesh herë lindin edhe debate me Veselin, punonjësin e njësisë administrative, për dy problemet kryesore që ata i shqetësojnë, ujin dhe rrugën. Diskutime që përsëriten çdo ditë, por që ende presin një zgjidhje. Kemi qenë rreth 5000 banorë, tani jemi 1000 rreth 1200 banorë, gjithsej. Duke përmbledhur 11 fshatra, Sarasel, Prenjas, Katërlis, Tunj, Tunjë e Re, Duzh, Lubinj, siç ke qenë Lubinj, po janë ca fshatra të kanë ikur nga janë, janë qendër, janë shmal, komplet 11. Tunjë qendër, këtu bëhen 47 shtëpi. Kemi dy tunja, tunja qendër dhe tunja e re matanë. Tunja qendër bëhen 47 shtëpi, tunja matanë bëhen 35 shtëpi. Sa banorë përse që kanë ngel tani këtu, ky fshati? Këtu, fshati. Po. Rreth 200 banorë. Rreth 200 banorë. Po. Më shumë janë të ri, të vjetër. Ja, këta janë më të rinj dhe më të vjetër ja filloj nga ky unë edhe. Unë kam pas shansin, kam punuar këtu 40 vjet. Domethënë jam i vetmi njeri që dëshmitar, që jam 40 vjet punoj këtu. Në kohën e kooperativës, në komunë, tani jam te bashkia, njësia. Punoj. Si ka qenë jeta? Jeta, më përpara, po, po, po e partisë punës, bukë mirë se kam. Punë, punëtor, punojnë që këtë, bam, ditë e punës, bam, ditë pune. Ishe shumë para, po t'i jepi ditë pune, vinte ai, po t'i jepi një lek, nuk vinte. Se s'donte lek, vetëm ditë pune që zonte. Se kupton, dhe, Po një të që kenë që njësia që ka për të marrë në llogari, që se kemë sjell investime këtu. Investime, investime, çfarë investime të sjell punë? Rrugën pra. Rruga, rruga tani ta ta rruga gjithë rrugën ka folur, e kuptoj, po. rruga. E vërteta shumë e vërteta. Se këta duan shumë pafsi rrugë si në Amerikë, po s'bëhet, se jemi Gramsh ne. Gramshi ka 11, shumë 9 njësi Gramsh. Ka me me mbi mbi 100 kilometra të paasfaltuara. Sepse vitin tjetër është reforma administrative. Vitin tjetër. Edhe ka mundësi, po ngeli Tunja, që do ngelet njësi, po ngeli, do një asfalt, s'ka ku shkon. S'ka ku vjen investimi, këtu do vinë. Me ujë të pijshëm, si jemi mirë, si jemi mirë, kemi patur një ujësjellës te lagja ku qetë të fushë sportit, është degraduar, është prishur, tonë të rregullohet. Çdo shkolla një për një nuk ka ujë, e vërteta, sepse janë ca puse, ato puse u lanë gjysmë gjysmë në një firmë, jo nga bashkia, po në një firmë, që një firmë huaj. E bëri dhe Lubinja, jo. Kemi po. banjo, po s'kemi ujë. Po për për ujë, tha, banjë s'mbrëmë, ne ne banjë, po për ujë. Mësimi e për ujë, tani kanë ikur s'ka më. Dhe mësuesit e kanë me përtim atë, sepse kanë ngelur familje më të dobta, njerëz Pak, përkushtimi ra, një ditë rrëshqet s'vjen autobusi, s'bëhet mësim, por në përgjithësi. Kjo është proces po që po ndodh gjithandej në çdo fshat. Po, mos mos lavdrohemi ne, është proces në gjithë zonën rurale. Por që edhe ca investime bazike, ca gjëra duhen se Ja pra rruga, kryetari i bashkisë ka premtuar, do të fillojë mbas saj të fillojë zhavorri, zhavorrimi, rrolimi. S'po themi do bëhet asfalt, i gënjej unë banorët, nuk do bëhet asfalt mirë për mirë. Më vonë, shikojmë çfarë do ndodhi vitin tjetër. Mbasi të ikim dhe ne nga këto. Po, ik ju vitin tjetër. Tani nëse hap një biznes unë blegtori, hmm. për të ngrënë i jap unë, yeah. po për të pirë, ku t'i jap unë? Çfarë për të pirë? Ujë. Ujë. Po, ka hap pus, bëj rezervuar, Kur s'ka ujë unë s'e hap dot, s'e marr dot fare drejtimin. Po ujë tani do bjen. Do investojë, do të vi ujë para që ky të bëjë po. investimin. Po tani ju ujë. Ujë do të të vijë nëse ujë, bukë, drita, rrugë, jetike. Po ka çfarë bëjmë? Ujë, vetëm ujë. Ujë, rrugë. Duket sikur kjo është edhe rezistenca e fundit e këtyre banorëve. Por nëse situata mbetet e njëjtë, Nuk do të jetë e largët dita kur as këta pak banorë nuk do t'i gjejmë më këtu.